Sipas të dhënave paraprake të zgjedhjeve parlamentare të së dielës në Maltëzi, Partia Demokratike Socialiste e kryeministrit Milo Djukanovic ka fituar shumicën, po jo numrin e mjaftueshëm të deputetëve për të formuar e vetme qeverinë. Kryeministri Djukanovic theksoi se me zgjedhjet fitoi rruga perëndimore e Maltëzi. Si qofton korespondenti ynë Ali Salaj, partitë politike shqiptare fituan vetëm një vend në parlament, që paraqet rezultatin më të dobët që nga zgjedhjet e para shumëpartiake në Maltëzi. Partia Demokratike Socialiste, kryeministri Djukanovic, ka fituar më së shumti vota në zgjedhjet parlamentare të së dielës, por jo dhe shumicën absolute. Sipas të dhënave paraprake, Partia Demokratike Socialiste ka fituar 35 mandate në parlamentin e Malit të Zi, i cili numëron 81 vende. Ndërkohë, dy grupimet më të mëdha opozitare, Fronti Demokratik dhe Kluç, kanë fituar 27 mandate. Djukanovic paralajmëroi nisjen e bisedimeve me partitë e pakicës, shqiptare, bosnjake dhe kroate për formimin e qeverisë së re. Ai po ashtu theksoi rëndësinë e integrimeve të Malit të Zi në NATO dhe Bashkimin Evropian si e vetmja rrugë për të ardhmen e vendit. Možemo večeras sa zadovoljstvom da kažemo da Crna Gora nastavlja putem sigurne evropske budućnosti, da ćemo u narednih samo nekoliko mjeseci ratifikovati pristupni protokol Crne Gore u NATO i donijeti odluku u Crnoj Gori o članstvu u NATO. Partia Demokratike Socialiste është përballur me grupimet opozitare pro-ruse dhe pro-serbe që kundërshtojnë fuqishëm antarësimin e NATO dhe integrimin e ti në Bashkimin Evropian. Një natë para zgjedhjeve, autoritetet malazeze kanë arrestuar 20 paramilitarë serb të dyshuar për planifikim të sulmeve në Maltëzi, gjë që opozita cilësoi si një propagandë për të fituar zgjedhjet. Maltëzi është thësisht i ndarë me disa tyre që favorizojnë dhe kundërshtojnë integrimin me perëndimin. Kjo vret edhe në fushatën e ashpër parazgjedhore mes këtyre grupimeve, ku sipas disa burimeve kishte gisht edhe Rusia. Marrëdhëniet mes Rusisë dhe Malit të Zi janë ftohur në mars të vitit 2014, kur Podgorica iu bashkua sanksioneve të Bashkimit Evropian kundër Rusisë për shkak të krizës në Ukrainë. Ndërkohë që marrëdhëniet e tyre kanë psuar goditë tjetër kur Malit të Zi ka nënshuar marrëveshjen për antrasim në NATO. Ndërkaq, partitë politike shqiptare në këto zgjedhje fituan vetëm një vend në parlament, që paraqet rezultatin me të dobët në zgjedhjet shumëpartiake që janë mbajtur në Malit të Zi. Ky rezultat i dobët sipas analizëve është pasojë e përçarjes dhe të mosmarrveshjes brenda forcave politike shqiptare. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.